Tunja tjetër dhe më mirë se erdhët në mësimin e radhës të kursit elektronik hyrje në rrjetet kompjuterike. Jam Bekim Dauti dhe para jush po sjell mësimin topologjia fizike dhe logjike e rrjeteve kompjuterike. Për informatën tuaj, në këtë mësim do të mësojmë për topologjinë fizike. Do të njihemi me definicionin e topologjisë fizike, si dhe do të përmendemi disa nga topologjitë fizike më të përdorura në rrjetet kompjuterike. Njashtu, do të mësojmë për topologjinë logjike, duke e përkufizuar topologjinë logjike, si dhe përmendur dy nga elementet kryesore të topologjisë logjike, si që janë emri i komputerit dhe adresa protokollit e internetit. Pa humbur kohë, të hecim tutje dhe të shpalosim përmbajtjen e këtij mësimit. Të rikujtojmë veten dhe ju me komponentet e komputerit. E dim se komputeri përbëhet nga dy komponente kryesore, është hardware-i dhe software-i, të dy komponente kryesore që përbëjnë komputerin. Hardware-i i referohet komponentës fizike të komputerit, ndërsa software-i pa kanë konsiderat komponentën logjike të komputerit. Disa nga shembujt e hardware-it në komputerin tonë janë monitori, tastiera, shtëpiza, MIU, altoparlantët, mikrofoni, printeri dhe të tjerë. Ndërsa shembujt e software-it të komputerit tonë janë sistemi operativ, programet aplikative, veglerit softverike. Tani, pse po përmendim komponentet e komputerit në këtë mësim e që neve flasim për topologjin fizike dhe logjike? Arsyeja është që ta zbërthejmë sa më mirë substancën e këtij mësimit në mënyrë që ju të keni më të qartë. Atër të shikojmë çfarë kemi tek rrjeti komputerik nga këndvëshimi i hardware-it dhe software-it si dy komponenta kryesore të komputerit. Kur flasim për topologjinë fizike, ne në fakt flasim për hardware-in e rrjetit kompjuterik. Në çfarë konteksti? Në kontekstin që topologjia fizike merret me renditjen apo vendosjen e komponentës fizike të rrjetit kompjuterik. Cila është ajo komponentë fizike e rrjetit kompjuterik? Janë kompjuterët, janë pajisjet e rrjetit, janë pajisjet periferike dhe mediumet për komunikim. Pra, ta përkufizojmë dhe njerë, topologjia fizike është mënyra, është metoda, apo është regulli i vendosjes së pajisjeve fizike të rrjetit kompjuterik në një mjedis të caktuar, dhe pajisje fizike që në kanë kompjuterët, pajisjet e rrjetit, pajisjet periferike dhe mediumet për komunikim. Të shikojmë tek topologjia logjike, topologjia logjike, si edhe softveri, që merrej me komponentën logjike të kompjuterit dhe topologjia logjike merret me komponentën logjike të rrjetit kompjuterik. Çfarë kemi këtu? Kemi protokollet e komunikimit. Ne nuk do flasim një herë për protokollet e komunikimit me që i kemi mësim në vete në këtë kurs elektronik, por këtu do të përmendmi dy elemente kryesore logjike, si që janë emri i kompjuterit dhe adresa e protokollit e internetit, që janë shumë të rëndësishëm për komunikim në rrjetet kompjuterike. Ecim tutje. Ja ku jemi me shembujt e topologjisë fizike, një nga llojet e para të kësaj topologjie është magjistrale. Quhet magjistrale sepse ka këtë kablo këtu të shtrirë nga një skaj në skajën tjetër, të terminuar në të dy skajet e kësaj infrastrukture, në mënyrë që të realizohet një komunikim me gjitha pajisjet që tashmë marrin pjesë në këtë rrjet. Këto pajisje lidhen përmes konektorëve në formë të shkronjës T, ndaj edhe veçuri e kësaj infrastrukturës, e kësaj topologjie, se në të kaluarën, kjo magistrale është realizuar me kablo koaksiale, nësa së fundmi përdoret edhe fibri optik. Ecim tutje dhe shikojmë topologjinë fizike unaz. Topologjia fizike unaz merë formën e një rrethit të mbyllur, zatën dhe për atër është që të unaz, si realizohet. Gjdo në dërfaqës i rrjetit apo kartele rrjetit në këtë infrastrukturë apo topologji, vjen me dy porte, vjen me portën hyrëse dhe me portën dalëse. Marim shembolin e tre kompjuterve A, B dhe C. Atëre, porta dalëse e kompjuterit A lidh portën hyrëse të kompjuterit B, dhe porta dalëse e kompjuterit C lidh portën hyrëse, pardon, porta dalëse e kompjuterit B lidh portën hyrëse të kompjuterit C. Kështu edhe përcaktohet kaja komunikimit që i bie të jetë në akrepat e orës. Atëherë, nëse kompjuteri A dëshiron të komunikon me kompjuterin C dhe kompjuteri B nuk është funksional, domosdoshmërisht duhet të ndiqet rruga tjetër. Pra,
komunikimi dhe të kundërtën me akrepat e orës. Dhe këtu vim tashmë tek unaza e dy fisht apo dual ring. Në qoftë se në të kaluarën është përdorën kabllë koaksiale, në unazën e dy fisht përdoret fibri optik. Ecim tutje dhe vim tek topologjia fizike yll. Veçoria e kësaj topologjie është pajisja qendrore, që në shumë të në rasteve është një hub apo një switch. Switching, ju kujtohet nga mësimi paraprak e kemi quajtur edhe ndërrues, si edhe linjat e komunikimit të pavarura, pra si cili kompjuter është në mënyrë të pavarur i lidhër për pajisjen qendrore. Në raste do të kemi prishje teknike të një nga këto linjat e komunikimit të pavarur, rrjedhimisht nuk prekim pra pjesën tjetër të rrjetit. Ecim tutje dhe shikojmë yllin e zgjeruar. Do ta evitojmë konfuzionin që mund të krijohet nga kjo pamje e parë që po shohim këtu, kur neve vendosim këto linja të komunikimit dhe tashmë kemi kompjuterët në formë të nyjeve në këtë rrjet këtu. Këtë e quajmë rrjeti A, po ashtu të njëjtën kemi edhe këto në mes, e deri në fund fare tek rrjeti yll, që do ta quajmë BCDE. Atëherë, të mos i harrojmë pajiset qëndrore, pra pajiset e rrjetit, atëherë, këto magistrale që ndërlidhin këto rrjete, krijojnë këtë yll të zgjeruar. Pra, rrjetet në vete kanë topologjin fizike ylli, ndërsa topologjia fizike magistrale i ndërlidh këto rrjete dhe jep kuptimin tashmë kësaj rrjete ylli zgjeruar. Për nga forma e realizimit, ja zakonisht kompleks. Ecim tutje dhe kemi topologjin fizike hierarkike. Në shikim të parë, në ajep idenë se bëhet fjallë për një topologji në formë të pemës, ku kemi trungun e pemës, kemi degët e pemës, si dhe kemi qethet e pemës. Pra qenë kanë disa nivele. Imaginojni sikur tashmë këto janë arrieta në vete, pra kemi tashmë një ylli këtu, një ylli këtu, dhe pashtu në nivelin, më pashtëm dhe një ylli aty. Atëherë, ndërlidhja në formë të niveleve i jep formën, ose jep strukturën kësaj topologjie fizike që quhet hierarkike apo në formë të pemës, dhe shohim se këtu sërish kemi një kombinim të topologjisë fizike ylli me atë magistrale, me që përshovim se në nivellet e më poshtme, pa çka se kjo tashmë në duket neve që përshkon në nivellet e më lartme, qëse si që jo, sepse kjo është nivelli kryesor, dhe pastaj e pasojnë nivellet tjera që në nivellin e nivellit kryesor, pra kemi, edhe në këtë topologji hierarkike, kemi një kombinim të topologjisë ylli me atë të magistrales. Sërish një topologji jashtëzakonisht komplekse, për nga administrimi, menaxhimi dhe implementimi apo realizimi i së njëjtës. Vim në topologjinë fizike apo modelin e 6 të topologjive fizike të quajtur rrjet. Emri na tregon sepse është e dukshme. Pra nëse këtu kemi komputerin A, atëherë ne kuptojmë që komputeri A qenë ka e lidhur pothuajse me secilin komputer në këtë infrastrukturë komputerike ose në këtë rrjet komputerik. Gjashëm janë edhe kompjuterët e tjerë, se cili lidhur me se cilin. Të kuptojmë atëra arsyen dhe qëllimin se përse bëhet një lidhje e tillë, kjo është për shkak të high availability të dhënave, ose në gjuhën shqipe do t'i binte për shkak të nivelit të lartë të disponueshmërisë të dhënave. Në rast se kemi probleme teknike apo çështje administrimi në kompjuterin A, atëre, varësisht nga prioriteti që neve mund t'i kemi dhënë kompjuterëve të tjerë, mënyrë automatike merr punën kompjuteri më i afërt ose kompjuteri konform prioritetit që kemi dhënë. Në situatën tonë do të fillon të bëja të ofronte shërbimet pastaj pa ndonjë problem në këtë rrjet. Topologji fizike e vështirë për t'u administruar, njëkohësisht për t'u implementuar, por edhe shumë e kushtueshme. Por që nuk do të ishte problem dhe nuk është problem për korporatat të cilat tashmë të shtrira gjithandej globit.
Këtu dhe po konkludojmë këtë pjesën e topologjisë fizike me që përmendëm 6 modelet apo llojet e topologjive fizike për të pasuar tutje me topologjitë logjike, me dy elementet kryesorë të saj, si që janë adresat e protokollit të internetit, në rastin konkret do shohim të versionit 4 dhe natyrisht emrin e komitetit. Të dy këto elementë janë elemente logjike. Kur flasim për elemente logjike, pra nuk janë komponente fizike me cilat neve mund t'i prekim apo të kemi kontakt. Absolut jo, këto janë elemente logjike të cilat tashmë ndodhin si rezultat e një aktiviteti. Cili është ai aktivitet? Në rastin konkret të një sistemi operativ. Pra sistemi operativ i pajisës së rrjetit apo i kompjuterit i cili neve na mundson se tashmë të japim një vlerëdhënie. Pra një element logjik siç është IP adresa, një interfejsi apo një ndërfaqësi të rrjetit të një kompjuterit apo një ndërfaqësi të rrjetit të pajisës së rrjetit, në qoftë se ajo është tashmë një router apo edhe një switch i nivelit i shtresës së tretë ose modelit. Të shohim çfarë kemi tek versioni 4 i adresave të protokollit të internetit. Duhet me gjithë respektin juridive tona, duhet të kemi në konsideratë se ato janë 32 bit, të shprehura në 4 oktete. Pra po i shohim këtu tashmë 2 oktete, ja dhe dy të tjerat, 4 gjithsejt të ndara me pik. Në thelb, ato janë të përfaqësuar, duke qenë se kompjuteri është një pajisje digjitale dhe komunikimi ndodh përmes sistemit numerik binar, pra më saktë ndodh përmes kalimit dhe mos kalimit të sinjale nëpër arkitekturat të caktuara të kompjuterit dhe në mediumin e rrjetit. Andaj neve e shprehim ato përmes sistemit numerik binar, që aty ku kemi kalim të sinjalit e përfaqësojmë ose paraqesim me 1, dhe aty ku nuk kemi kalim të sinjalit e përfaqësojmë ose paraqesim me 0. Kur të kemi konvertuar tashmë sistemin binar numerik në sistemin decimal, të cilin ne njerëzit e kuptojmë, atëherë nuk do të kemi problem që të kuptojmë këtë numër këtu, 172.16.254.1. Kjo i përket klasës B të adresave të versionit 4 të protokollit të internetit. Në këtë mësim nuk do t'i shpjegojmë klasët, me që ato do t'i shpjegojmë në mësimet e radhës, por sa për njohuri. Element tjetër shumë i rëndësishëm është, sepse qfar përfaqëson një bit, qoftë ai në 1 apo një 0, dhe qfar përfaqëson një byte. Biti përfaqëson një gjendje të momentit, pra një gjendje aktuale, pra është njësia më e imë të informatës, që po përfaqësoj kanë një gjendje të aktuale, se qfar po ndodhë një medium të rrjetit ose në përmenda një arkitekture të kompjuterit. Kur kemi sinjal, pra kemi një bit, dhe kur nuk kemi kalim të sinjalit në arkitektura që së po përmendat, atër kemi 0 bit. Ndërsa grupimi i biteve në 8 bite, paraqet një byte. Atër IP adresa e versionit 4 qenë ka 32 bit, dhe kjo është pastaj gjithsejt në 4 byte. Pra, kemi një adres prej 4 byteve, që është një element logjik që i jepë si vlerëdhënje një ndërfaqësi të rrjetit të kompjuterit ose pajisës së rrjetit. Sa është numri total ose i përafërt i IP adresave të versionit 4? Është përafërsisht 4.3 miliard. Pra nëse e krahasojmë me numrin e gjithëmbarshëm të popullatës në globin ton, i cili është 7 miliard, atëherë jep të kupton që versioni 4 i IP adresave nuk është i mjaftueshëm. Për atë arsye, edhe organizmi si IETF, Internet Engineering Task Force, tashmë kanë nxjerrën ose ka ofruar versionin 6 të IP adresave ose adresave të protokollit të internetit, e i cili do të ofron jashtëzakonisht numër të madh të adresave të protokollit të internetit, gjë që do kënaqte të gjithë banorët aktual të globit. Edhe më shumë se kaq. Ecim tutje, të shohim edhe elementin tjetër logjik që zakonisht kompjuterët e përdorin për të komunikuar me njëri tjetrin. Themi faktin që emri i kompjuterit dhe adresa e protokollit të internetit janë dy elemente logjike pa cilat nuk bën asesi të kemi neve kompjuterin pa to.
Pra, në qovë se kemi vendosur një emër të kompjuterit dhe emri kompjuterit duhet të jetë unik, si që duhet të jetë unik edhe adresa e protokollit të internetit. Këto janë dy elemente që shoqërojnë njëra tjetrën dhe është një shërbim që quhet DNS Domain Name Services, i cili bën konvertimin e adresave të IP-s në emër të kompjuterit. Atëherë, në qovë se ky shërbim nuk është aktiv ose nuk është funksional në atë infrastrukturë të rrjetit, rrjedhimisht ne nuk mund të kemi këtë konvertim, zaten edhe nuk mund të komunikojmë me emër të komiterit, por do duhet të komunikojmë vetëm me IP adresa. Sa herë që dëshirojmë të komunikojmë me emër të komiterit, ne duhet të vendosim dhe thot simbolin e kundërt me fraksionin apo thyrsën, në anglisht quhet backslash, por në formë të dyfisht. Pasi kemi vendosë backslash të dyfisht, shkruajmë emrin e komiterit, shtypim tastin enter dhe varësisht nga Shvetësia në rrjetin ton komiterik, kur jemi tek Shvetësia, rol të rëndësishëm luan mediumi për komunikim, pastaj edhe pajisjet e rrjetit, ne do marrim përgjigje nëse tashmë kemi arritur ta çasim ose jo atë komiter në rrjetin ton komiterik. Me këtë edhe po konkludojmë këtë mësim, me shpresë se ju ka pëlqyer prezantimi, ju falenderojmë për vëmendjen tuaj, përshëndetje.